Kam thanë edhe kryeministrit. Se po sheh që po interpretohet ndryshe. E kam thanë edhe te ju në emision, disa herë këtu pas atij takimit, se për çka më ke ftuar? A më ke ftuar për t'ju dhënë votat apo për partneritet? Nëse më keni ftuar për shkak që ju duhen tri votat e Nismës, e mbyllim këtë temë këtu, pim ka i kafe edhe unë e kam vendosë me i dhonë votat pas një, pa fut me bisedu pas një temë. Po pse e ofruat kështu që të jepni tri votat pa folur fare? Nuk kam dasht, ai me më pa në një situatë, s'kam dasht me pa kryeministrin në një situatë të sikletshme, kam nevojë. Qëta kam dasht me liru nga qekjo. Ai ishte kryeministër në shkuarjen. Nuk isha në dëshirë edhe ashtu në të shkoj në atë, po thjesht i krijohet mundësia institucioneve. Një, dhe dyta, nuk doja që kryeministri i vendit të ndihet në një farë sikleti. Në këtë situatë, i kishte 48 deputet. Dhe i thash, unë e dan parlament, edhe arsyetoj, ja qytetarëve, votuesve të duke.